Si ke pas problem me punëtorët, për me gjithë punëtorët të organizu me të rregull që ta qësh një biznes për para. Nëse ke hotel, nëse ke restoran, nëse ke firmë ndërtimit, nëse je gipser, elektricist, pllakaxhi, çdo lloj gjë që ke. Nëse je në Angli, nëse je në Amerikë, nëse je katë të dush, vetëm a je shqiptar edhe e shef të video, edhe e shef si informacion, edhe ke akses këtu. Në jpun.com keni njerëz aktiv që po presin për punë. Keni dado për fëmijë, keni pastruse, keni badante, keni pllakaxhi, keni izolues, hidraulik, elektricisti, keni krejt këtu. Kudo që të ndodheni, keni një firmë ndërtimit, edhe ju duhet një punëtor, e keni linkun në bio, e shkruani këtu jpun.com në Google, jvizpun.com në Google, do kthet aplikacion që do jetë më praktik që do ulni për 20 ditë, do jetë aplikacion që do ulim në telefon nga App Store ose Play Store, edhe gjithmonë do keni akses direkt, do jetë më kollaj. Po flasim tani për momentin që është platformë. Tani e keni linkun, e keni në bio. A, aty i jep një fund problemit tu. Ju duhet kuzhinier për restorantin, ju duhet kamarier për restorantin, gjithçka që ju duhet, kudo që të jeni, jeni në Angli, jeni në Itali, jeni në Shqipëri, jeni në Kosovë, jeni në Maqedoni, s'ka lidhje, jeni në Greqi, kudo që të jeni, krijoni shpalljen tuaj që kërkonin këtë punëtor, këtë lloj zanatit, këtë lloj venit që i ka vetë platforma, edhe punëtorët ju kontaktojnë vetë. Regjistrimi është falas. Krijoni edhe hidhje një sy ju që keni nevojë në jpun.com. Ju përshëndes.